Një prej kategorive më të ekspozuara në përballjen me COVID-19 janë punonjësit e policisë shtetit. Sipas kreut të sindikatës Sadetin Fishta, mbi 700 policë janë prekur nga koronavirus, nga të cilët 11 kanë humbur jetën dhe 19 janë të intubuar në spitalet COVID. Ai kërkon trajtim të veçantë financiar për policinë. Janë të prekur nga COVID-i në strukturët e policisë shtetit atë 700 punonjës policie. 19 prej cilëve ndodhen në gjendje intubimi. Janë 11 punonjës policie që kanë vdekur nga COVID-i. Qofse në këto shtete që sa po përmenda, punonjës të policisë kanë pas trajtim tjetër në raport me trajtimin. Këtu tek ne nuk ka asnjë lloj trajtimit lidhje me situatën e COVID-i që nga momenti që ka filluar. Kreu i sindikatës së punonjësve të policisë Sadetin Fishta thot për Report TV se përveç problemit me COVID-in, që prej muajit janar të këtij viti nuk janë paguar dietat për punonjësit e policisë. Dietat kanë detyrimin ligjor qeveria ta paguajë një muaj pasi ka kryer muajin pasar që ka kryer shërbimin, duhet ta paguajë. Dhe ky detyrim është i vërtetuar edhe me dokumenta pranë strukturave të financës të drejtorive vendore dhe sot ka arritë që ky borx që i ka sot shteti, punojësit policisë, ka shifrën mbi 1 miliard gjysmë lek të vjetra. 200 palë këpucë shërbimi me vlerë 30.000 euro janë dhuruar nga ambasada Gjermane për forcat rinea. Në lidhje me këtë dhuratë, Fishta ka një mendim. Të arrim deri tek veshpathja këtu, pastaj ne do ulet niveli ose edhe reputacioni i shtetit tonë do jetë në nivele shumë të ulta. Punonjësit e policisë kanë qenë bashkë me grupet e tjera të shërbimeve në vijën e parë në këto muaj të pandemisë, ndryshe nga kolegët e tyre në Kosovë, edhe pse kanë qëndruar me orë shtesë për shkak të infektimit të kolegëve, nuk janë paguar në mënyrë proporcionale.